Mi mirë dita dhe mirë se erdhët në transmitimin ton të drejt për drejt, si çdo mesdje do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme e nisim me një urim për gjithë besimtarët musliman gëzuar bajramin e madhë. Paqe, harmoni dhe dashuri, mirëqenie dhe shëndet, pas në të gjitha familjet shqiptare. Fundjava e kaluar të nderuar miq që ka qenë një fundjavë, ku kanë humbur jetë njerëzore. Kjo drek bajrami nuk do tjetë më si më parë në familjen e Angelës, Gjulietës, Adrianës dhe Gjaferit. Jam pikërisht personajet kryesor që kanë humbur jetën vetëm fundjavën e kaluar. Ditën e sotme, tek familjet shqiptare do të shkojmë me një tragjedi të rëndë për atë çfarë ka ndodhur me një vajzë 20 vjeçare, Angela Meçanin, e cila vdish në mënyrën më barbare të mundshme, ndërkohë që gjyshi dhe babai tashmë në media kërkojnë dhe apelojnë drejt për së drejti për të gjitha institucionet shqiptare, por edhe për ata që po na ndjekin nga tryeza e tyre dhe nga drega e tyre e bajramit, duke festuar në familjen e tyre, të kthejnë sytë vëmendjen nga familja Meçani. Kush është historia e Angelës? Ndiqni materialin e përgatitur nga gazetari Ervisa Lula dhe do rikthehemi jo vetëm me babain dhe me gjyshin në studio, por edhe me një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun tim Ervis Kuçi nga studio e Fierit. Angela Meçani mbylli syt një herë e përgjithmonë, ndërsa familjarët e saj e lënde të shokuar nga lajmi i kopshëm që kanë marrë. Edhe pse në një ditë feste për të gjithë besimtarët musliman, do të flasim për këtë ngjarje të rëndë, për t'i dhënë sadopak ndihmë familjes së 20 vjeçares nga Fieri. Babai i saj, Dritan Meçani, thotë se ajo është larguar nga shtëpia me një djalë dhe më pas nuk është kthyer më asnjëherë. Nuk ka mundur dot të kthehet në shtëpi, edhe ditën kur nëna e saj u largua nga jeta, rreth 6 muaj më parë. Në datën 9 qershor, Angela është hedhur nga një makine e sipër në qytetin e Torinos, ku dhe jetonte. Vetëm një ditë më pas, ajo ka ndruar jetë në spital, krejt e vetme. Dritan Meçani thotë se vajza ishte e martuar me një shtetas italian, por nuk ishte dokumenta që të mund të lëviste lirisht. Pas lajmit tronditës në televizion dhe internet, familja kërkon tim që trupi të vinë në Shqipëri dhe të mund të shohin për herë të fundit bijën e tyre. Të gjendur në udhkry që ato kërkojnë një ndihmë të drejtë për drejtë dhe kemi vendosur që këtë ditë të shënuar për gjithë ata që po na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë dhe sidomos për besimtarët musliman, ta ndajmë historinë e Angelës dhe familjarëve të saj drejt për së drejti në studion e emisionit të Me Zemër të Hapur. Prandaj jemi këtu për të shkuar deri në fund të kësaj historie. Të mbetur në këtë udhkryq të madh, ku nuk dihet se çfarë do bëhet me trupin e vajzës së tyre, por njëkohësisht për të shkuar deri në fund të drejtës për të cilën luftoi vajza 20 vjeçare, ne jemi ditën e sotme në këtë studio me sy e vesh nga gjithë ata që po na ndjekin në transmetim të drejtë për të ofruar ndihmat e tyre për këtë familje, qoftë për sjelljen e trupit të pajetë të 20 vjeçares, qoftë për folur për historinë shumë tragjike të kësaj familje. Do ta dëgjoni pas pak se çfarë ka ndodhur sapo ky vit 2018 ka mbritur për familjen Meçani, është nisur pikërisht me 11 janar kur nëna e Angelës ndroi jetë dhe pikërisht mbas kaq pak muajsh në mënyrë më makabre të mundshme, ashtu si e përmenda që në krye të herës, edhe vajza e tyre Angela u largua nga kjo jetë, por pa thënë se kush është vrasësi i saj. Për të gjetur vrasësit dhe mentaliteti që çon deri në vrasjen e këtyre grave, unë thash edhe një herë në këtë drek bajrami do të mungoj shumë për familjen, jo vetëm Angela. Ky bajram do të jetë ndryshe edhe për familjen e Gjulietës, edhe për familjen e Adrianës, njëkohësisht edhe për familjen e Xhaferit. Bëhet pikërisht fjalë për vrasjet makabre që kanë ndodhur vetëm në fundjavën e kaluar. Me mua në studio Dritan Meçani, përshëndetje zoti Dritan, mirë se erdhe. Babai i Angelës, ushtrime të mia dhe të gjithë televizionit, besoj të gjithë atyre që na ndjekin drejt për së drejti për humbjen tragjike të Angelës. Ushtrime edhe një herë dhe faleminderit që në këtë ditë kaq të shenjtë ju vendosët së bashku me vjerrin tuaj, me zotin Isa Veizi, përshëndetje zoti Isa. Ushtrime edhe ju të jeni këtu. Faleminderit. Ku të gjitha familjet mund të festojnë në mënyrën e tyre, ju të jeni këtu me mua në këtë studio për të folur hap pas hapi për tragjedinë e kësaj familjeje. Me mua në studio avokati zoti Idajet Beqiri, përshëndetje, mirë se erdhët. Në krahun e avokatit Angela Piza, si gjithmonë psikologja jone nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Dhe përballë jush Donald Zeju, student në Universitetin Luarasi, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët.
dim dot fjalët, por gjithsesi unë edhe familjes Meçani, babait edhe gjyshit edhe ju si të ftuarit e mi, ashtu si çurova të gjithë besimtarët musliman, gëzuar edhe ju paçit vetëm të mira në familjet tuaja. Avokat, është një ditë që po e përjeton ndryshe, edhe pse kemi mbisupe shumë vite transmetimi dhe bashkëpunimi të drejtë për drejta së bashku, sot është ndryshe. Në fakt është një rast me të vërtet i rënd, tepër tragjik. Për fatin e keq po bëhen, domethënë po përsëriten vazhdimisht. Lindi herët kjo plag, edhe në vend që të gjende shërim shumë shpejt, ajo duket i paska aj të thella rënjët sa po agravon edhe gjithmonë sjell plag të reja, qka është në kuptimin e vërtet fjalës, të më thënë është ullëritse për të gjithë institucionet e këti vendi, për gjithë shoqërinë shqiptare, për të ndërgjegjësuar dhe përgjegjësuar fort atë, edhe leti vi, do më thënë, këj mesaj dhe nga kjo dite e shenjë që muslimanët e kaluan atë muaje në agjerimit dhe e ben në emër, do më thënë, të Zotit një gjithë t'il dhe Zotit do t'u ashpërblej që farë ben, por tjetë një mesaj i fuqishëm për atë që jeta e qytetarve të këti vendi, për në mënyrë të posaqme jeta e vajzave dhe grave të këti vendi, që është që sa vjen dhe po bëhet shumë e rrezikshme dhe shumë e pa mbrojtur nga faktorë të ndryshëm, nga një dhunë pa shoq, nga një dhunë në kuptimin e vërtet fjalës çnjerëzore, nga një psikologji skllavëruese, të marri fund dhe të gjenden elementët që në këto ditë edhe shqiptarët si gjithë popujt e tjerë të botës të gëzojnë, të jenë të lumtur dhe të mos vinë me lot në sy e me zemrën e plagosur endë, si kurse vinë faktikisht, jo vetëm prind i kësaj vajze edhe njerëzit e afër të saj, por gjithë të afërmit e saj dhe madje e gjithë shoqëria shqiptare, sepse me thënë të drejtën nuk mund të gëzosh dot në familjen tënde, kur 20 vjeçarja, një yll i bukur sikurse e pat, të ngelet rrugëve, domethënë të Evropës, duke hedhur krimineli në mes të asfaltit, dhe pastaj të ketë dhe plagën e rënd që të mos ketë mundësinë prindi vetë edhe ta ketë në shtëpi që ta marrë edhe ta qajë, ta varrosë siç duhet e të pritet në paqë aty ku lindi ajo. Është me të vërtetë dramë. Vrasja e Angelës ka qenë një rrugë që ka hapur për familjen e saj dhe ndodhur në këtë udhkryqje dhe në këtë të papritur për familjen Meçani, ato kanë mbritur në këtë studio për të folur jo vetëm për transportimin e trupit, por edhe për procedurat që duhet të ndjekim më pas se gjithë kjo familje që do mundemi t'ia shpjegojmë për rrugën ligjore se çfarë duhet bëj nga mbritja e trupit në Shqipëri e deri në të gjitha proceset gjyqësore dhe hetimore që do ndodhin për rastin konkret që kemi të bëjmë me patjetër. Patjetër, edhe ne duke qenë këtu para se të fillonin emisioni, sigurisht edhe ju na that, ndërmjetësuam edhe jam i bindur që do ta kemi pjesë të emisionit edhe avokate Natasha Sheu, është një avokat e mirë njohur dhe një mirë shumë procedurat në gjithë Evropën, po sidomos në Itali, dhe ajo do bëhet pjesë përbërëse jona për t'i ardhur ndihmë kësaj familje. Ta shpresojmë sepse është hera e dytë që ne kontaktojmë me këtë avokatë të nderuar, nuk e di kur do bëhemi që ajo të jetë edhe fizikisht në këtë studio, megjithatë, ajo duke qenë se ka impenjime të jashtëzakonshme si në Shqipëri ashtu edhe në Itali, intensitet të punës së saj profesionale, ndoshta do të gjejë një mundësi që deri në fund të këtij sezoni televiziv ne zonjën Natasha ta kemi në këtë studio dhe për të dyja rastet, si për rastin e parë ashtu edhe për rastin e Angelës, pse jo të kemi një komunikim me gjithë ata që po na ndjekin në transmetim që të drejtë për drejtë që me sa duket rruga gjyqësore dhe ajo ligjore është në rrugë të mbar. Angela, dua vetëm një fjali të shkurtër për të mësuar shumë nga historia e një vajze tjetër që për ironit fatit mban emrin tënd. Përpara se ta nis komentin tim, dua t'i them familjarëve ngushëllime të sinqerta nga ana ime, jo vetëm për Angelën, për një vajzë kaq të re që u largua nga jeta, por edhe për bashkëshorten e zotrisë. Sepse me sa duket, ky vit ka nisur i mbrapsht për këta familjarë dhe nuk po arrin dot që të buzëqeshin.
Unë do thoja që vetë ngjarja që ka ndodhur e Angelos, mënyra tragjike se si ajo e ka humbur jetën nga një duke rënë prej kriminalitetit në një shtet të huaj dhe ju nuk keni një vend se ku ta qani dhe një vend se ku të shkoni për të dërguar qoftë një tufë me lule, është shumë e dhimbshme dhe bën akoma më shumë tragjike, jo vetëm për kohën kur ka ndodhur, por edhe për vazhdimsinë. Jemi 5 ditë mbas ngjarjes, ende në procesin e zi, ende të shokuar dhe në atë shokun e madh të një traume që besoj kjo familje ka pësuar dhe për cilën në do flasim pas pak. Faleminderit Angjë për të kaluar tek Donaldi. Donald, nuk e di se si ndihesh, thash edhe njëherë, ne kemi lënë familje tona, si kundër edhe ti, ke lënë familjen tënde në këtë drek bajrami për të ardhur në këtë studio dhe për dhënë edhe ti mesazhin tënd për gjithë ata të rinj, për gjithë ata bashkëmoshatarë të tu, të cilët edhe fundjavën e kaluar duke përfshirë edhe Angjin në mënyrë tragjike kanë humbur jetën. Unë ndihem shumë keq si i ri në shoqërisë shqiptare që bashkëmoshatarët e mi arrin qoftë kryen një vepër penale ose qoftë humbasin një jetën në mënyrë kaq tragjike. Është shumë e vështirë që një fëmijë, se ne akoma e quajmë veten të rritur, por nuk jemi dhe aq të rritur sa mendojmë të shkojmë jashtë shtetit edhe të ndërtojmë një jetë jashtë familjes. Është një gjë shumë e vështirë. Dhe e kuptoj dhimbjen e familjes që do të thotë të humbasësh vajzën larg vendin tënd dhe shpresoj që trupi i Angelës të kthehet sa më shpejt në Shqipëri në mënyrë që të bëhen të gjitha respektet e mundshme siç mund t'i bëjë një femër. Në fakt Donald nuk është tragjike vetëm mënyra se si ka hikur kjo vajzë re për t'i vënë shpatullat familjes së saj, jetës së saj, duke mos pasur asnjë të ardhme në Shqipëri, por edhe mënyra tragjike se si u largua nga kjo jetë. Jetën ta jep vetëm Zoti dhe vetëm Zoti mund të ta marrë atë. Mirë, do ndaloj tek Zoti Dritan. Zoti Dritan, në fakt ju keni folur për mediat, ke folur për kolegun tim Ervis Kuçi, i cili pak më vonë do të jetë në një lidhje të drejtë për drejtë nga redaksia e Fierit, nga studio jonë e Fier, por do doja të dija për gjithë ata që po na ndjekin që janë ulur në tryezat e tyre për të festuar këtë ditë të shenjtë. Doja të dija ju si mësuat lajmin e vdekjes së Angelës. Unë ndodhe se unë jetoj në Gjirokastër, në një fshatë Gjirokastrës, edhe në mëngjesë shkova të mlidhja Rigon, për të shytur me i fjallë, se atë punë mund të bëj, sepse jam e japeruar, nuk kam mund të të punoj. Edhe kur këthejmë që fola dhe në telefon me gjyqin e Angelës, edhe pas taj marova, mblodha, ika në shpi, edhe në ndërkohë më thotë vajza, 14 vjeqë ajo, më thotë që atë të qikosh të se që është bërë, më thamë mua. Që është bërë, i thash? Atë e shikosh të në telefon, tha. I japë telefonin, më falë. E kalojmë, Zotit Dritan. Zotit Dritan, e kalojmë duke qënë se ju keni kaluar një periudhë shumë të vështirë shëndetësore në dhjetorë të vitit të kaluar dhe kjo ka qënë kontakti i fundit fizik me Angelën. Unë do rikthehem pas pak se kush ka qënë telefonata i fundit që ti ke bërë me të. Po ashtu edhe Zotit Isa, në krah të mbesës së ti, do doja të dija, kur i ke parë për herë të fundit, Zotit Isa, Angelën? Unë një përshëndes stafin, bordin të vaj që në mortë për të shqyrtuar një çështje kriminale shumë të rëndësishme, ne nuk e prisim kur, me gjitha të në këtë ditë të shenjtë të Ramazanit, na undan dy veta qoftë çupa, qoftë edhe mbesa. Po me gjitha të, kemi njërës parë, kemi njërës të taftë që në hapin kurajon, në përmjet stacionve televizive dhe jam mëse i kënaqur, pa mërësi se akti u bë, po unë dhe një kënaqësi kur shpëtodhem edhe këtë dhimin, e kalujmë së bashku në këtë ditë të shënuar. Unë kontakt me çupën nuk pata shumë, por kisha kur vinja unë ajo reshtesh nga unë, erdi njëherë të kunë para nga 3-4 muajsh, edhe unë sa erda nga Fieri, vajta në shtëpi, edhe aty më thonë që vajta këte nga, se jam darë nga çuni, nga djalim, edhe piva ujtëftot, edhe më thanë që erdi Angela. E po mirë, vajta ndi nga djali, se me fëmijës mirë, se me fëmijës e fëmijës, ishtë në një moshë paka shumë, edhe thashun, erdi Angela, e thashun së djalit, erdi tha, po ku është, iku, po minjëherë, po a që e lanë, tha, a që e lanë,
kisha me makinë, kisha në anë nga rruga. Ikë nuk e takua, kjo ishte takimi fundit për mua. Kush nuk e la të rrinte më shumë për gjyshin e saj të preferuar? Po, jo se më la në ndërestime, po nuk e la personi se aqe kisha të pushimin për të takuar me familje. Ai që kisha e, unë nuk e njofim. Person. Se erdhi në shtëpi, ka vatur në shtëpi. Taksi, te ky nuk ka. Ka vatur ajo vetëm te shtëpia. Para sa kohësh ka ikur për herë të parë në Itali Angela dhe me kë iku? Zoti Dritan. Shikoj, ajo ka ikur par ikën e fundit e ka ikur më 10 tor në fund. Pasi ju operua dhe kishte ardhur për ju. Po, erdhi për mua. Herën e parë që ka ikur nga Shqipëria. Herë e parë ka qenë me fjalë, nuk më kujtohet data, me sinqeritet. Por që ka ikur para ose unë të aperoesha, do me thënë, duke të qenë ke 7 ora, 8 orë, diçka e tilë, duke të qenë. Po? Dhe ose me më për prepara pare, jo në gush më. Pra, Angela nuk ishte bërë vitin që kishe ikur për ertë parë, kishte lërë Shqipërinë për të vajtë në Italië? Po, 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 s'kishe bërë vitin. Aha. Nga tje? Po, përse do shkonte? Ju kishte komunikuar, juve si prindër? Po, si gjithë të rindë, me qese edhe ishte u pajis me pashaport, me gjithë shka edhe, si gjithë të rinë, po pa në thënë eve se këtë dashur kishte. Kuptonë, unë e kështë thënë që do iki me filanin, me x person. Po së thjeshtë do iki në Itali për një jetë, si gjithë të rinë që iki nësot. Po kush do të apriste në Itali, qëfar jetët do bënde në Itali, a u interesuat në njerë ju si familjar, po, si prindër? Për punë, sa, po? Me mbështetje atje, sa, po jo se kush do të mbështeste në punë. Nuk në ashtu, edhe ne vetë nuk u dhamë në fjallë që kush është kjo, kush është atje, sepse e thamë, pse të ndërhyjmë në jetën e saj, kur ajo kishte e marrë atë jetë në fjallë me shumë pasion. Ajo edhe... Me gjitha të nuk ju tha dhe nuk ju njoftoj që do ikte vetme, a do ikte shëqëruar? Ju e dinit që do ikte shëqëruar, po ju personi? Jo, po, e sakt. Mirë, kur më rritin i tali, ju telefonoj? Po, po, në mori telefon, jam mirë, tha, musë më rakosni, tha, jam mirë, tha, u stabilizova, tha, njështë, u tha, dhe nuk... Pas të vazhdojnë në ato fliste, mi fjalli, një janë 3 dit, janë 4 dit, me neve në telefon. Si ishte komunikimi me Angela? Shumë mirë. Ajo kishte një... Me qëfar jetë kishte filluar atje? Qëfar bëndë në Itali? Ajo kishte një... Si të themë, ishte gazmore, ishte shumë allegro. Njëri shumë qeshur. Ishte edhe shakagjeshk. Me të gjithë. Nuk kishte, mi fjallë, nuk më bante zëmërim, apo të ishte... Dhe kësaj natyre. Ishte shumë... Por... Komunikimi ishte i rregullt. Shumë i rregullt. Dhe që nga shtator i vitit kaluar dhe deri në dhjetor të këtij viti që ka qenë hera e fundit që erdhi ke mua, që erdhi ke mua në Shqipëri, po. Sa herë ka ikur dhe ka ardhur? Jo, jo, iku edhe iku dhe erdhi në dhjetor. Erdhi, po. Një herë ka ardhur në Shqipëri. Çfarë vu të re në momentin e parë që me Angelën fizikisht u takuat mbas ikjes së parës? Që erdhi në shtëpi me dashuri, me ashtu si me kë jetonte, çfarë punë bënte? Edhe unë në atë kohë isha në një gjendje shumë i sëmurë, sesa porsa kisha dalë nga spitali, dhe ishte dytë herë që aperohem, kam heqë, më kanë heqë stomakun, kam shumë pak, edhe nuk isha në gjendje me fjalë që të komunikoja isha me fjalë të pyesje me detaje shumë të ashtu, se edhe unë nuk qohesha nga kërvati. Unë rri... Nuk ishe këlluar një punë, sillte të ardhura për familjen? Nuk i kishim kërkuar diçka me fjalë të tillë, jo, njëse kishim kërkuar që na sillnë, na ndihmojë, që ishte thjesht jetën tënde, si që ke nisu, normalin, si që ke nisu, atë të vazhdojnë. Nga ato biseda që patë mundësi të bëje me Angelën, edhe pse ishe në kushte jo të mira shëndetësore, qëfar biseda është bëtë me të? Vutërej diçka që nuk shkonte? Mi ipë të kurajo, që do bësh mirë, kjo që ishte do të hedhim së bashku me ato fjalët e saja. Nuk dyshova të thoshja që... Diçka nuk shkonte? E, po, e sakë. Me gjitha të ishte e vështirë momenti kur ju morët fjallën dhe unë ju pyeta në fakt se si e mësuat lajmin, por me njëherë lajmi është përhapur në media, në përmjet telefonit ka qënë vajza 14 vjeqe që ju ka komunikuar vdekin e Angelës, nuk do doja të rikëthesh ati momenti absolutisht jo, sepse u pa që ishte shumë delikat për ju dhe kuptohet që është edhe shokuese në ato momente njëri ju nuk kërkon edhe ta besoj që farë ka ndodhur me fëmijën. Do doja të ndaloja, Zotit Dritan, përsa i referohemi medjave, gjithmon duke ju referuar ato që medjat shkruajnë. Ju keni pasur djeni që Angela ka qenë e martuar me një shtetas italian? Po, të e kam pasur në djeni, por që nuk kishim marrë kontakt dhe në telefonat dhe me italianin. Ishte Angela që ju tha? Po, po.
Si ja u komunikoj që ishte martuar me këtë zotri? Dhe bile ka qenë momenti kur unë i thash dhe në shtëpi kur erdhi, thash ku në telefon më fal, pse nuk erdhe ke mëma jote që e vdiq. Basi më vdiq mëma. Sepse Angela erdhi në 10 orë, ju takoi ju dhe me 11 janar iku. Ndroi jetë nëna e Angelës, bashkëtia juaj, ëh? Më vdes gruaja dhe mbasi kalova, i dërgova dhe telefonatë, nuk mundi të vijte dot për arsye se s'kishte mbyllur dokumentet. Kuptoj. Me italianin që do kryqëzohesh. Po. Ajo. Pastaj më brapa. Ju pyetët si quhet, sa vjeç është? Dhe, i madh ishte në mosh. Po. Ai, po faktikisht donte të mbyllte dokumentat me atë dhe jetoni ajo pastaj ishte nuk dim tuti. Rrug tjetër. Ju dinit faktin që jetonte me këtë shtetas italian më të madhë se sa Angela në mosh, dhe që do mbyllte edhe dokumentat e martesës, por një kohësisht edhe dokumentat e lejë qëndrimit Angelës, besoj në Itali. Do doja të dija, ju e dinit që ajo ishte shkëputur, ishte ndarë? Jo. Jo, nuk e dinit. Jo. Dinit që jetonte me këtë zotri. Po, me atë e dinim. Kërkuat ta telefononi, ta njinit? Telefonat e fundit pasaj që vjen e motra e gruat, vajza e vjerit, vjen në Shqipëri, një ditë më përparë se ndoste, jo një ditë përparë, më falë, në mëngjes të asaj dite, më merë në telefon, më thotë mua, ka narru disa gjera, tha, ndim, thotë, nga tezja, thotë, pra na dilë, thotë, dhe shko merri, thotë. A ditë në mëngjes? A ditë në mëngjes. Shko merri, thotë, në gjirokastë, i kalinan, thotë, ke elta, thotë mua, i karburanti, thotë. Edhe shkova. Ngjarja është raportuar në mos gaboj në media ditën e diel me datën 10 qershor. Kam vajtur unë në polici. Po, ju ka telefonuar Angela hera e fundit që bë telefonatën dhe ju njoftoi që ka sjell disa ndihma me anë të punatës tuaj. Po, kur ju ka telefonuar? Një ditë më përpara se të ndodhte vrasja. Më pra, duket. Vrasja ka ndodhur të shtunën në darkë me datën 9. Një ditë më përpara, po. Dhe ju jeni telefonuar nga Angela me datën 8. Vu të re diçka që nuk shkon? Jo, shkom sa mos ka ardhur tezja, ka sjell sa disa gjëra nga Greqia sa për ushqime, gjëra kështu vesh mbathje për vajzat e tjera të vogla. Mirë, do ndalojmë këtu zoti Dritan, do t'i rithem me shumë detaje sepse paska detaje të reja interesante për gjithë ata që na ndjekin dhe duan të japin ndihmë në fakt për familjen tuaj, ne do kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi përsëri drejt për së drejti së bashku. Ne jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, përpara se dilnim për lajmin e fundit dhe në hapësirën publicitare ju dëgjuat babain e Angela Meçanit, i cili deklaron që me datën 9, ditën e shtunë, qershor, disa orë përpara se Angela të ndronte jetë dhe të vritej në mënyrë makabre, ai ka telefonuar ose më mirë ka telefonuar Angela dhe i ka thënë pikërisht që tezja e saj do të sillte disa ndihma familjes babait për motra dhe keni edhe dhe fëmijë. Kam djalin, kam një djalin. Po. Atëherë, ato ndihma mbritën ndonjëherë tek ju? Po, vetë shkova unë i mora atje. Shkova ti dhe i mora. Po, shkova unë i mora atje. Pastaj dëgjova problemin si thash pak më përpara. Po jo atë natë nuk e dëgjova, e dëgjova të nesmen, kur unë ktheva nga mali që shkoj më lethë rigon, më thot vajza kështu kështu, e hapa, nuk e besova. Pe diçka të çuditshme në telefonatën e datës 9, disa nuk pash foto, po pash emrin, më kishin nxjerr gazeta, koha, që ishte ajo koha jo. Telefonatën dua me Angelën, vur të re diçka që shqetëson. Jo, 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 hiç fare, qeshi me neve. Sa zgjati kjo telefonatë? Ka zgjatur rreth 2 minuta, 3 minuta. Diçka aty, se foli dhe me vajzat. Foli dhe me motrat. Po. Çfarë ju komunikoj atyre? Pe që me jeni mirë, që është këto gjera. Mosu mërzisni, do... Më zbardhe dhe diçka, zoti Tritan. Ju nuk e dini që ajo ishte ndarë dhe ishte larguar jo, ka bashorti. Jo, jo, nuk dinim. Fare. Nuk e dini. Jo, jo, se dini që jetonte me ishte. Dini që jetonte me te. Po. Në fakt, ne kemi gjetur se kush është shtetasi italian, i kemi shkruar në fakt, edhe në gjuhën e ti, në italisht, por deri në këto momente kemi dashur që ai të prenoncohet drejt për së drejti në një media shqiptare dhe deri në këto momente nuk na ka kthyer asnjë lloj përgjigje, madje nuk e ka lexuar as mesazhin ton. Do mundohem, ndoshta edhe me ndihmën e regjisë dhe të gazetares Ervisa Lula, që ndoshta të pasqyrojmë edhe mesazhin që i kemi dërguar bashortit të Angelës. Megjithatë, ai është shprehur në fakt për mediat italiane, ka bërë apelin e tij
që është një vrasje që nuk e meritonte jo vetëm Angela, por askush në këtë botë, aq më tepër një vajzë në moshën e Angelës dhe ka rrëfyer se si e ka njohur ai bashkëshorten e tij, por që kishte disa kohë që ajo ishte larguar nga bashkëtesa me këtë shtetas italian. Ndërkohë në këtë moment e dua të lidhem drejt për së drejti me studion e Fierit, aty është gazetari Ervis Kuçi me të ftuarin e tij, ai zoti Latif Kazanxhiu, kryetar i fshatit të Baldës, njëkohësisht edhe përfaqësues i shoqatës Roma Aktive Albania. Përshëndetje Ervis, përshëndetje zoti Latif. Përshëndetje. Përshëndetje, atëherë jemi pikërisht në studion e Fierit, nga ku së bashku me zotin Latif Kazanxhiu doni të ndaleshim paksa tek historia e Angelës. Fillimisht do doja t'ju përshëndesja edhe ju në studio për këtë hapësirë që i dedikoni kësaj ngjarje që ka tronditur mbar opinionin publik, me sa duket jo vetëm në Itali, por tashmë edhe në Shqipëri. Do doja ta nisja pikërisht aty ku unë kam takuar fillimisht familjarët e 20 vjeçares Angela Meçani në fshatin Baltës në Fier, ka qenë krejtësisht rastësore, madje me gjithë dhimbjen që i kishte përfshirë ata na kanë mikpritur në banesën e tyre modeste, duke kërkuar në një farë mënyre edhe ndihmë. Pavarësisht fatkeqësisë që i ka zënë, ndihma ka qenë ajo që News 24 mund t'i jepte të familjes Meçani për transportimin e trupit pa jetë të vajzës 20 vjeçare. Ashtu si kundër mund të kenë treguar edhe në studio, por edhe me zotin Latif që ne kemi folur para prakisht, gjendja ekonomike e familjes paraqitet jo e mirë, ndaj edhe pa mundësia financiare për transportuar trupin e të ndjerës, ka qenë ajo që i ka detyruar në një farë mënyre të publikojnë edhe rastin në fjalë. Po, Ervis, unë do doja të ndaloja pak edhe tek zoti Latif, ai jo vetëm që është përfaqësues i shoqatës Roma Aktive Albania, por njëkohësisht është edhe kryetari i fshatit Baltës dhe ka njohur Angelën jo vetëm si banore e fshatit, si vajzë e atij fshatit. Do doja të dija si e keni njohur ju zoti Latif të ndjerën 20 vjeçaren dhe nuk e di, ju keni dalë edhe për mbledhjen e disa kontributeve sepse familja e Angelës po kalon një periudhë të vështirë social-ekonomike. Atëherë përshëndetje dhe ngushëllime për Angelën Meçani, është një vajzë e re që në keq ardhmë hedhërim, në vjen keq që në këtë moshë ajo të ndash nga jeta, po gjithsesi lajmin unë e kam marrë nga të afërmit e familjes Isa Veizit, që ka ardhur në bërit të njohur rastin e vdekjes së Angelës, edhe si pas një tradite ne kërkonim të kontribonin, që të jepni sa do pak nga të ardhurat e tyre familja me gjise në novellë banorët e fshatit, menduam që të kontribonin sa do pak. Edhe për këtë rast, Angela Meçani nuk është banorë e fshatit Balës, a jeton në qytetin e jugorë të në Gjirokastër, ati ka qenë bashkë me familjen, po pjestarët e familjes, gjyshi jeton në Baltës, edhe me ke qardhe, me qenë se këta nuk kanë asë një mundësi të ardhë financiare në tek e i fshatit, me nduam që këtë nisëm të abe me banorët e fshatit Baldës. Edhe neve duke qenë se nuk ishëm aqë mundësi me gjithë se njerëzit ta një janë në levizjet për të kontribuar, dhe unë adreson në rolin e përfajsuese dhe si kryetar i fshatit, me ndova që ti adresoja për me të rrugve institucionali që të marri dhe një mbështetje për rastin e Angelës Meçani. Edhe unë i kam informuar dhe adresuar personat në fjalë që i keni në studio, i kam thënë që ju do të ndërhyrni në ambasadë, në konsulatat, në rrugë institucionale që të sigurojmë fonde edhe për kthimin e trupit të vajzës të ndjerës. Mirë, pa dyshim, zoti Latif, do bëjmë të gjithë së bashku edhe me ndihmën tuaj të kolegu tim Ervis Kuçi, të gjithë ftuarve, por dhe atyre që po na ndjekin drejt për së drejti. Mund të them vetëm diçka që jemi në rrugë të mbarë, me sa njoftohem në kufje nga stafi im, nga regjia, kanë mbritur telefonatat e para, do t'i zbulojmë pas pak në lidhje me transportimin e trupit të ndjerës nga Italia drejt Shqipërisë.
Do ta bëjmë pas pak konkrete se kush është ndihma e drejt për drejt që ka mbritur në këto momente nga gjithë ata që po na ndjekin dhe besoj se janë të shumtë ditën e sotme sepse në traditën e shqiptarit të familjeve myslimane kjo drejt bajrami konsumohet pranë familjeve, por gjithsesi edhe duke na ndjekur ne për këtë rast të vështirë, nuk do doja të kisha një tjetër histori, por nuk mund të qëndronim dot indiferent ditën e sotme përballë këtij realiteti, duke qenë se fundjava e kaluar ka qenë një fundjavë e shënuar dhe ka pasur shumë humbje jetësh njerëzore. Mirë, unë ju falenderoj të gjithëve, do të jemi vazhdimisht në kontakt zoti Latif. Ervis, kemi diçka të fundit për sa i përket ndoshta personave që i kanë njohur nga afër Angelën, persona me të cilët ajo shoqëruar, çfarë mund të ketë ndodhur në Itali? Ne kemi rënë në gjurmët e shorti të saj italian, ende nuk na ka kthyer asnjë lloj përgjigje, do pasqyrim pas pak edhe mesazhin që i kemi dërguar 24 orë përpara këtij transmetimit, prandaj do doja nga ty. Kemi diçka tjetër që mund ta ndajmë edhe me zonjën Natasha Sheu, avokate, e cila do jetë pas pak me ne në studio, por edhe me zotin Idajet Beqiri që është në këtë studio. Kemi diçka që mund ta ndihmojmë këtë familje, sepse do fillojnë hetimet për sa i përket personave të cilët kanë pasur kontakt nga Shqipëria me Angelën. Atëherë, me Ajsa, ne kemi mësuar edhe gjatë kontaktit me familjarët e 20 vjeçares në banesën e tyre, rezulton edhe një telefonat e kryer mes tezës së vajzës, cilët ajo shprehur se kishte si vajzën e saj, pra ishin shumë të afër me njëra tjetrën, dhe aty personi i cili mendohet që mund të ketë pasur një lidhje të mëparshme me 20 vjeçare, ndoshta që nga qyteti i Fierit apo i Gjirokastrës, kjo ende nuk është bërë e ditur, me ajsa unë kam arritur të informohem, bën me dije se tashmë edhe këtu ka njësur lëvizjet përsa i përket identifikimit të ti personi, cili mund tjetë edhe rëfimit cili mund tjetë edhe kyç përsa i përket gjithë zbardhjes së kësaj ngjarje, e cila përfundoj tragikisht për 20 vjeçaren Angela Meçani, por realisht edhe përsa i përket qytetit Fierit, por edhe gjithë kësaj zone, historia ka qenë tragjike dhe tashmë gjithçka është fokusuar në transportimin e trupit të 20 vjeçares drejt qytetës së saj, por me ajsa kemi mësuar nga familjarët, ajo do të varroset pikërisht në fshatin Baltës, aty ku pret edhe nëna e saj e ndjerë që ka ndruar jetë në janar të këtij viti. E do të na duhet në fakt të rvisë shumë punë deri në sjelljen e trupit, besoj do pasqyrohet edhe nga ana juaj, ajo do prehet pra nënës së saj në fshatin Baltës. Faleminderit Ervis Kuçi, faleminderit edhe zotit Latif Kazanxhiu për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga studio e Fierit. Gëzuar bajramin, paqit vetëm shëndet, paqe dhe dashuri në familje tuaja. Faleminderit, faleminderit që ishit me ne. Kjo ishte lidhja e drejtë për drejtë e kolegu tim Ervis Kuçi nga studio e Fierit, por njëkohësisht besoj ju e njihni dhe kryetarin e fshatit Baltës. Besoj se nuk e dija u fol nga kjo lidhje drejt për drejt që trupi i Angelës duhet vi fillimisht në atë dhe më pas të prehet pranë trupit të nënës në fshatin Baltës apo jo. Inshallah. Inshallah. Këto janë fjalët e gjyshit, shpresa e këtij gjyshi që me sa duket ka kaluar një periudhë të vështirë e gjithë familja Meçani dhe Veizi, që nga dhjetori vitit kaluar dhe deri më sot. Përpara se t'ia fjalën avokat që shikoj që po më vështron që kërkon me padurim fjalën, unë do doja të dija sepse kanë mbritur telefonatat e para të gjithë atyre që na kanë ndjekur në transmetim të drejtë për drejtë, duke i kërkuar edhe një herë ndjesë se kemi sjell ndoshta ndopak shqetësim, por duhet të jetë shqetësimi të gjithëve, sepse ka ndodhur në familjen Meçani, mund të ketë ndodhur në familjet e tjera, mund na ndodhi dhe ne, mund ndodhi dhe në familjet e tyre, prandaj ne duhet të japim mesazhin e dur se si të ruhemi pikërisht nga të tilla tragjedi dhe besoj do bëhet me shumë dinjitet nga ana juaj siç ndodh për erë. Nuk e di më regjia nëse telefonuesin i cili ka një surprizë për familjen Meçani, sa do pak ngushëllim për këtë familje. Atëherë, do pyetet personi sepse ka kërkuar të mbetet anonim, ky është njoftimi që më bëjnë në këto çaste, megjithatë personi që ka telefonuar ka një agjenci funerale dhe merr përsipër transportimin e trupit të Angelës nga Italia drejt Shqipërisë. Faleminderit kushdo qoftë, ky zotëri apo zonjë, ky agjenci funerale e cila ka dashur të jetë anonime, megjithatë për ta bërë më të besueshëm tek familja Meçani në radhë parë për të qenë transparent me ta, por edhe për gjithë ata që na besojnë në këtë transmetim
tim dhe na ndjekin dhe jam besnik prej 14 vitesh. I lutem zotërisë, agjencisë, zonjës, nëse është e tillë, nëse është edhe prind, besoj se duhet të jetë i tillë, të telefonoj, le të mbetet emri i agjencisë dhe emri i tyre personal anonim, mjafton të thotë diçka në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Nëpërmjet faqes tonë Facebookut, si duket ka kontaktuar ky person. Avokati, jemi në të tilla kushte. Jemi ende ku familja, por edhe gjithë shoqëria nuk ka rimar veten, jo vetëm nga tragjedia e Angelës, po thash edhe një herë, ka qenë Julieta, Adriana edhe Xhaferi që kanë humbur jetën tragjikisht javën e kaluar. Nisi e premtja, një premtë e zezë për gjithë ata që na ndoqën në transmetimet tona maraton në televizionin më të madh informativ në vend, këtu në televizionin News 24 dhe është mbyllur edhe përgjatë gjithë kësaj jave me detaje të tjera të gjitha historive që kanë ndodhur fundjavën e kaluar. Gjithsesi ju e bët komentin tuaj në fillim të këtij emisioni, por do doja të fokusoheshim pak tek historia tragjike e Angelës, tek hetimi, tek investigimi i kësaj çështje, tek gjykimi i kësaj çështje dhe deri tek sjellja e trupit të pajetë të 20 vjeçares drejt të fshatit Baltës. Problemi është që unë jam i bindur në Itali, janë ngritur pistat e hetimit për këtë ngjarje. Italia është një ndër shtetet më serioze të botës, është vend i nderuar në Bashkimin Evropian, është vend që i takon grupit të shtatëve, dhe si rrëdhojë, ajo do të bëjë jetimin e plot për këtë ngjarje, dhe ne të vërtetën e ngjarjes do të kemi, sikur se e kemi patur faktikisht, për shumë ngjarje të tjera, të paktën në përvoja që kemi me, në përvoja që ata kanë me vendin tonë. Do me thënë, gjithë shka që ka ndodhur atje, nuk ka ngelur faktikisht pa u zbuluar. Edhe unë për këte jam optimist që e vërtet do të dali shumë mirë. Pistat kuptohen, qarë pistat do të ngrihen. Këtu nuk është problemi, më thënë, thjesht dhe vetëm që do gjendet ai person që e ka shoqëruar, por do shikohet shumë mirë, si pas vlerësimi tim, kjo pistë, dhe do jetë nga më kryesoret, sikur se do tjetë kryesore edhe pista tjetër, e cila do qoj diku, e asaj që ajo ka jetuar, pra me atë që është martuar, pamërësisht se për çfarë e ka bërë atë lloj martese dhe nuk është as e para, as e fundit Angela, që i bën veprimet të kësaj natyre, thuaj se shumica edhe djemve edhe vajzave shqiptare kanë lidhur edhe vazhdojnë të lidhin martesa dhe fiktive, thjesht dhe vetëm që të rregullojnë letrat, të rregullojnë jetën atje ku janë, sepse nuk gjejnë dot rrugë tjetër dhe s'ka rrugë tjetër dhe si mund t'i marrësh letrat. Sepse ne me të vërtet jemi një vend që ka siguri, jetë, nuk është me ajo situatë që merrnim azil politik ku do që të kërkonim në ato vitet e para të pluralizmit që kaloi ky vend, por na shi kemi thuajse 10 vjet që askush nuk ai na i hedh me syt, edhe thotë që keni sigurinë, e keni jetën shumë mirë atje etj, dhe nuk t'japin me azil në Shqipëri. Por me të vërtet nuk e kemi, domethënë, jetën të rrezikuar politikisht dhe azil jepet politikisht, por ekonomikisht ne jemi më të varfrit e botës, ne jemi domethënë kurrent qameti dhe në këtë drejtim njerëzit do të japin drejtim jetës vet, familjes vet, duan të mbajnë frymët e tyre dhe gjejnë rrugë. Kështu që një ndër rrugët e ka gjetur dhe Angela si gjithë tjerët në këtë mënyrë. Madje dikush edhe mund ta paragjykoj, do të ishte gjëja më e rëndë, do të ishte nga më të dënueshmet në rast se do ta paragjykojmë, sepse unë kam raste në duar që po zgjidhim dhe martesa tani, që ai ka lidhur martesën me tezën e vet. Po s'ka bërë martesë faktike. Thjesht dhe vetëm që të rregulloi letrat e diki, por nuk martohet nipi me tezën e vet e tjera. Pra, këto fenomene po ndodhin. Por nga ana tjetër, në rast se atje tek ajo familja italiane ku vajza ka shkuar, e kanë marrë aq shumë seriozisht këtë martesë sa nëse Angelo do të largohesh, ato do ta konsideronin këtë si një qamet të madh, si një turp i madh që po u bëj e tjera, edhe këtë do ta kanalizonin në një krim të shëmtuar hakmarrje, sigurisht ka ndodhur në fakt dhe do të ishte edhe kjo një pistë, atëherë jam i bindur që autoritetet italiane dhe kësaj piste do të shkojnë deri në fund dhe do ta gjejnë të vërtetën edhe në këtë anë. Po gjithsesi, sido që të jetë, domethënë e vërteta,
ndaç vrasje me dashje, ndaç nga pakujdesia e të tjera, jo vetëm që do të zbardhet, e kam besim që do të zbardhet e vërteta, por nga ana tjetër familja gjithçka që i takon, prej kësaj tragjedie të rëndë që ka ndodhur, do të t'i marrin. Ata ngushëllimet po i marrin, dhe ngushëllimet po i marrin nga gjithë Shqipëria. Nuk ka shqiptar që e ka dëgjuar këtë ngjarje, nuk ka shqiptar që e ndjek këtë emision dhe ka shumë që e ndjekin edhe të sotmit, pa u apërcjell ngushëllimet e sinqerta për Angelën, sepse me të vërtetë, domethënë, një 20 vjeçare në atë moshë edhe me emrin që ka, Angel i themi se kemi edhe Angelin këtu, domethënë kemi edhe psikologen. Këtu pra jo Angel ishte dhe Angel do ngelet edhe në memorien tuaj. Juve do bëni pa tjetër një prokur dhe këtë do të ndimojmë ne, unë personalisht do të ndimoj që të bëni një prokur të përgjithshme dhe unë komunikova me telefon edhe me një kolegen time të nderuar, të respektuar, e cila, sikur se u thashë në fillim, e një shumë mirë legislacionin e komunitetit evropian, e një shumë mirë të drejtën evropiane, po një shumë mirë edhe të drejtën italiane, qoftat penale, civile e të tjera, dhe në bashkëpunime të, ajo madje ka licencë ndërkombëtare, në bashkëpunime të, ne çështjen tuaj do të çojmë deri në fund në çdo lloj pikpamje. Jo vetëm që dalje vërteta, por edhe të përfitoni gjithçka që u takon në kjo gjë. Një gjë u them, për ta mbyllur, sepse jam i bindur që do të më ndihmoj kolegja dhe ajo edhe mbas e bëhet pjesë e emisionit nëse do të na dëgjoj. Pas pak avokat. Po. Por t'jeni të bindur për një gjë. Fajtorët do të dalin. Fajtorët do të marrin dënimin e merituar. Fajtorët do të vënë në burg. Juve me të vërtet humbët një gjë të shtrenjtë, siç është fëmia juaj Angelën. Por t'jeni të bindur ajo në mendjen tuaj, në sytë tuaj, në gjithë memorien tuaj, do të ngelet ai engjël 20 vjeqar, si që kishit ashtu da keni gjithë jetën. Në përkem do t'a keni. Por do t'a keni dhe me gjera tjera të cilat ju kur nuk i keni dëshiruar. Po t'jeni të bindur që, sikur se do vuajnë shumë ata kriminelli që kanë bërë këtë ngjarje, aqë shumë do lumëtërojnë ju si familje në të ardhmen, jo vetëm se do t'a keni engjël, po ky engjël juve do t'u sjelli lumëturi në çdo lloj aspekti, edhe në aspektin financiar, ju do bëni familja më e pasur e Shqipërisë, këtë më mbani mend mua, nuk e dëshironi të ngjë të tillë, po engjëj të tillë na njerë nuk janë të vetë vetës, po janë edhe për cilin edhe shumë, do më thënë, mirësi të tjera. Fjallë të bukurat të mundur ato që thatë ju avokat, po jam e sigur që kjo familje donë të varfërin e tyre, por të kishtë i me njerë Angelën, pikërisht, ajo është kryesorja e kryesorës. Vetëm të ikte në atë moshë, por të ikte ajo që na irriton edhe më tepër sot, është që të ikte në atë lloj mënyre që ka ikur jo vetëm Angela. Atëherë, unë jam në përfundim të kësaj pjese, dua të rikthehem edhe me komentin e avokates Natasha Shehu në pjesën e tretë dhe të fundit. Njëkohësisht do marrim edhe mendimin e psikologes tonë, por edhe të Donaldit nga Universiteti Luarasi, agjencia që ka marrë përsipër pikërisht transportimin e trupit nga Italia me të drejta, sepse jo çdo agjenci funerale mund ta bëj këtë drejt Shqipërisë, është agjencia funerale Çim Kërtalli në Shijak. Familja Kërtalli besimtar musliman, po na ndihnin sot drejt për së drejtë gjithë familja, është familje shumë e madhe dhe kanë vendosur që me agjencinë e tyre të marrin të gjitha shpenzimet dhe shpenzimet janë të konsiderueshme, por ato do ta marrin përsipër këtë gjë për të transportuar trupin, sepse shqetësimi juaj është trupi. Madje jeni drejtuar dhe institucioneve më të larta të shtetit shqiptar. Deri në këtë moment e keni pasur vetëm një komunikim me institucionin e presidentit të Republikës, si ju më deklaruat, me gjitha të është kjo agjensi që ka marrë drejt për së drejti pra edhe transportimin e trupit, por që duhet në kryer të gjitha egzaminimet e nevojshme, sepse jemi vetëm 5 ditë mbas ngjarjes. Do kryet autopsia, do dalin shkaqet e vdekjes Angelës, në qofse ka qenë aksident apo ka qenë vrasje e qëllimit, e më pas do fillojnë procedurat e hetimit dhe ato të gjykimit, që siç foli avokati zoti Idajet Beqiri, do të na njoftoj pas pak, sepse prokura jepet dhe është e konsiderueshme prokura në të ardhura, por u mor përsipër nga avokati zoti Idajet Beqiri. Mund të shkoni në zyrën time e ti avokatore, thot avokatit të tjerë, dhe ju më pas do jepni prokurën një avokati që do t'ju përfaqësoj gjatë gjithë procesit të hetimit edhe të gjykimit. Mirë, këtu jemi. Mendimat tona të drejtë për drejta modeste jo nga ne, por nga këta njerëz dashamirës që kanë lënë drekën e bajramit dhe kanë ardhur dhe gjenden pranë në familjes tuaj. Shumë faleminderit gjithë stafit.
Thash, ky është një bajram ndryshe për familjen tuaj, është një bajram ndryshe për familjen Çuni, për familjen Meçani, Mata dhe Shaholli, sepse fundjava e kaluar ka qenë vërtet tragjike për gjithë ata që e kanë ndjekur kronikën. Mirë, ndajemi këtu miq, do ndjekim një publicitet të shkurtër dhe rikthehemi në pjesën e tretë të fundit. U mërzitet pak? Jo, nuk u mërzitet. Jo, s'u mërzitem, po. U mërzitet se. Atëherë jemi në transmetim të Drejt për Drejt dhe ishim duke diskutuar pikërisht me familjarët, të cilët në fakt mërzitja e tyre vjet re edhe gjatë rrëfimit, se si e kanë njohur ato bijën e tyre, por nuk mund të flasin me shumë detaje mbasi Angela i kishte vënë në shpatullat jetës së saj, por edhe të familjes, sepse vetëm në shtatorin e vitit 2017 ajo vendosi në fakt të largohej jashtë kufijve të Shqipërisë pa e ditur se çfarë priste në shtetin italian dhe aq më tepër që nuk e dinte që e priste një vdekje kaq tragjike si ajo që ka ndodhur pikërisht të dielën e kaluar. Është hapur lajmi në media, por që mund të ketë vdekur rreth orëve të para të mëngjesit duke u gdhirë gata 10 qershor dhe babai thotë që ditën e shtunë në mëngjes motrat kanë folur, babai ka folur, ka qenë shumë e qetë, nuk ka shprehur asnjë shqetësim, madje ka telefonuar për t'i dhënë ndihmat e saj nëpërmjet tezës së cila jeton në Greqi, por që besoi duhet të jetë personi kyç që di shumë mbi ngjarjen e Angelës mbas vdekjes tragjike të nënës, ishte personi me cilin Angela hapi edhe më tepër. Angela, do doja fillimisht me ndihmin tënd në lidhje ta përgjigjësojmë pak jo vetëm se un gjatë kohës së publicitetit madje e hym edhe në transmetim live duke pyetur familjarë që jeni mërzitur sado pak, por menduam që kështu të ishte ndryshe kjo drek bajrami dhe unë ju falenderoj të gjithëve sepse keni lënë familjet tuaja për të qenë prezant në këtë studio. Do doja të flisim pak për vrasjet tragjike edhe të fundjavës së kaluara për të bërë një analizë çfarë po ndodh. Ti ke qenë vetë prezente në media për sa i përket tragjedive që kanë ndodhur njëra pas tjetrës dhe të doja në këtë bilanc tragjedisë që ne bëjmë ditën e sotme në këtë drek bajrami, ku do pozicionohesh ti si profesioniste, por njëkohësisht edhe si grua? Është shumë e vështirë që të flasësh për një temë të caktuar, mbi të gjitha për ato gra që e humbin jetën e tyre në një mënyrë tragjike nga një dhunë e vazhdueshme dhe nga një dhunë, le të themi, barbare, derisa arrihet në vdekje. Dhe kjo për fatin e keq bëhet nga bashkëjetuesit e tyre, nga burrat, nga baballarët e fëmijëve dhe kjo e bën akoma më të dhimbshme vdekjen dhe humbjen e këtyre grave. Nëse ne do të flisnim për vdekjen që kemi sot, për vdekjen e Angelës, Adashës, që kemi të njëjtën emër, sigurisht që bëhet fjalë për një vdekje të papritur dhe vdekja e papritur krijon efekte psikologjike tek familjarët siç është hutimi. Pavarësisht se ato e kanë kuptuar që Angela ka vdekur dhe nuk jeton më, sigurisht që kanë një lloj hutimi dhe një lloj mospranimi në këtë proces të zije, sepse nuk kanë parë ende trupin e pajet të Angelës. Në momentin që trupi do të vijë në Shqipëri, për ju do të jetë si një vdekje e dytë, sikur ta kishit humbur Angelën për herë të dytë. Atëherë duhet të keni ju forcat më të mëdha, jo vetëm për familjarët e afërm, po mbi gjitha edhe për motrat e Angelës, sepse është shumë e rëndësishme që të jeni një shtyllë, sidomos zotria, për t'i dhënë forcë dy vajzave të tjera pasi kanë humbur nënën dhe motrën e tyre. Ajo do të jetë përballja e vërtet me humbjen e Angelës në momentin që do kenë trupin e pajet përpara syve dhe do të bëjnë të gjitha procedurat e varrimit ku ajo të ketë një varr ku mund ta çajnë familjarët. Megjithatë është një familje Angela që me sa duket nuk ka shumë të dhëna për sa i përket Angelës nga shtatori i vitit të kaluar dhe deri në momentin e vdekjes së saj tragjike. Pse ky komunikim i kësaj familje me Angelën? Ne nuk u morëm gjatë kohës së ditës së sotme. Se babai ishte i qartë atë që tha. Për hetimin se si Angela ishte larguar nga shteti shqiptar. Jo, sot kishte një tjetër qëllim, e thënë të vërtetën. Sigurisht dhe ajo ka patur një moshë shumë të vogël për të thënë të vërtetën, është larguar në moshën besoj 19 vjeçare, ka një vit rreth një këtij viti. A se ka bërë vitin? Dhe gjithë siguria e saj jetësore, si ka shkuar, si ka mbijetuar ajo vajzë në një moshë aq të re pa dokumenta, sepse dihet shumë mirë kur shkelen 3 muaj kalimi në një shtet të huaj, ti je një ilegal në atë shtet, me se jeton, me se mbijeton, me se ushqehet, nëse mund të ketë filluar një shkollë. Interesi familjar ishte
ishte i pakët e thënë në këtë formë. Ne nuk e dim se si Angela është larguar. Ne nuk e dim se kush janë pistat që Angela ka humbur jetën, sepse thua që është dhunuar dhe më pas në mënyrë krejt tragjike, krejt barbare, ajo është hedhur nga makina. Dhe kjo lëshkak që ajo ka patur të bëjë me një delinkuent, me një kriminal që ka bërë një vrasje të asaj natyre dhe të atij lloji. Nuk bëhet fjalë për një aksident, nuk bëhet fjalë për një smundje që ajo të ketë humbur jetën, por dikush tjetër ka vendosur për fatin dhe për jetën e kësaj vajze që ishte aq e mirë, aq e bukur dhe në lule të rinisë saj. Si ka mundësi që prindi nuk ka kuptuar asë shqetësimin më të vogël të Angelës atyre, vajzës atyre? Mund të më thuash pak, kjo ka ardhur në mënyrë të menjëhershme, kjo që ka ndodhur në jetën e kësaj vajze? Apo familjarët nuk kanë qenë në gjendje të kuptojnë ndoshta problemet që ajo mund të ketë hasur në shtetin italian? Unë jam me mendimin që fakti që Angela ka qenë në shtetin italian, zakonisht fëmijët kur shkojnë jashtë nuk duan të shqetësojnë shumë prindrit për t'i treguar vështirësitë që kalojnë dhe ato vështirësi që hasin për mos t'i bërë merak. Megjithatë, kjo varet edhe nga marrëdhënia që Angela ka pasur me të dy prindrit e saj, si me nënën, si me babain, qoftë edhe me motrat, sepse mjetet e komunikimit teknologjia na lejon që ne të jemi prezent dhe afër njëri tjetrit për të biseduar në forma të ndryshme. Dhe sigurisht ajo ka patur një aparat celular ku mund të tregonte jetën e saj dhe si ishte e gjithë përditshmëria që bënte. Nëse prindrit kanë qenë në djeni në këtë lloj forme me vajzën e tyre, mendoj që duhet të kishin dyshimet e tyre se si Angela po jetonte dhe sa në rrezik vihej jeta e saj. Për këtë ndoshta mund të flasë vetë babai nëse ka patur dyshimet e tij ose një njerëzit që mund ta kenë vrarë Angelën. Ke dyshimet e dikush, pyet psikologja? Nuk u vë dot gishtë se kush e ka bërë gjë. Se sepse s'kam jetuar atje ose të kem një të dhën nga dikush tjetër, të them nuk ka pse të marr dikë tjetër me qafë. Angela ishte e rregullt me telefonatat e saj, por jo për t'treguar detajet jo, e jetës së saj. Asnjëherë. E tillë ka qenë edhe përpara se të largohej nga Shqipëria, po, nuk ndante shumë detajet e jetës me ju? Nuk, vetëm se thoshte që jam mirë dhe mos u bëni merak. Të kuptoj. Po. Dua të pyes pak gjyshin e Angelës. Po. Ka qenë pak e rezervuar Angela? Po ishte shumë e rezervuar, por që kote fundet i kështë marrë pak veten edhe mua më bërë shqefi kër e pashtë nga dyjer pak nga 2 minuta. Edhe mu bërë shqefi se ishte rritur, ishte kështë marrë shqik veten dhe po komunikimin e kështë humbur me pjesën më të madhë njërzve tanë. Duke parë se ekonomia e jonë ishte shumë e dopta dhe atë i ndofta edhe është më se qarë që ishte një ekonomi pak shumë e madhe ndofta se sa e jona. Edhe ju bëj qefi dhe u bësi aktiviste asaj punande. Edhe besoj se kështu do kaloj gjithë një. Po, qa Italia për vëndët e botës janë, vëndët e botës nuk janë si në familje. E, ne në familje nuk e bëjmë do të atë yzmeti që u bëj atje. Në fakt, vjen pyetja drejt për drejt nga psikologja dhe nuk e di, nuk arriti të fokuson të si duket regjia në korale. Cila ishte puna? Cila ishte puna, pyet psikologja, sepse do të ndimonit shumë në qofë se kishit një informacion të tjilë, brënda mundësitë. Jo, punë, qa punë e të, fukare një shumë le, qa punë. Jo, qëfar punë e punë të Angela? Do me thëmë, jo, që një asa ishte rritu për shkak të martesës që kishte kryer me italianin. Jo, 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 bile nuk punon dhe fare, jo. E nuk punon, rrinde në shpi. Gjatë kohës që ka qenë i martuar me këtë italian, po, nuk punonte. Nuk punonte. Nuk jam, unë jam në shtëpi thashë. Po, edhe momenti që është larguar nga bashkëortisë. Punësh ajo, se ajo ka vajtur atij ti shërbej, ajo i shërben atij, ajo është punë. Puni ka shërbyr atij, lante, gatuante, kujdesare atij e tjera. Pra është personi ky që mund të di diçka në lidhje me Angela, në fakt ai ka dhënë një intervistë për sa i përket mediave italiane, ne kemi kërkuar, kemi rënë në gjurmë, kemi zbuluar se kush është bashorti Angelës nëpërmjet rrjetit të tij social, i kemi dërguar një mesazh, nuk e di nëse ka regjia gati në këto momente, zotit Massimiliano, dhe ai nuk na ka kthyer përgjigje dhe madje nuk e ka lexuar mesazhin ton. Nëse do ta bëj diçka të tillë, ai është i ftuar, ndoshta edhe nëpërmjet lidhjes me internet dhe t'jeni ju prezent në këtë studio të na japi sqarime për sa i përket si e ka njohur Angelën dhe sa kohë kishte që Angela ishte larguar nga familja e tij, të paktën referuar mediave italiane. Mirë, do t'jemi drejt për së drejti tashmë në këto momente me zonjën Natasha Sheu, avokate,
e cila na ka ndihmuar edhe për rastin e Oriana Këllëzit. E pyesim fillimisht se çfarë ka ndodhur me Orianën, një tjetër personazh e studios emisionit me zemër të hapur, një tjetër grua dhe femër që kërkonte ndihmën e drejtë për drejtë të gjitha institucioneve shqiptare. Përshëndetje zonja Natasha. Përshëndetje, përshëndetje juve dhe komplimenti për transmisionin. Faleminderit zonja Natasha, gëzuar festën e Bajramit. Faleminderit që po e ndani këtë mesditë drejt për drejt me studion e emisionit ton. Besoj ashtu si edhe për gjithë shqiptarët, por edhe për gjithë italianët janë njohur me vrasjen makabre të 20 vjeçares vetëm fundjavën e kaluar Angela Meçanit. Apo jo, edhe ju jeni njohur. Po, ashtu është, gëzuar njerë të gjithë bashkë dhe auguri të gjithë të bashkëvetarve, ku do që ndodhen dhe atyre të Shqipërisë për festën e Bajramit. Ndërsa përsa i përket faktit të dytë për humbjen makabre të kësaj vajze të re të bashkëvetare son Angela Meçani, më lejoni që në rast të parë t'i bëj ngushëllimet e mia, prinderve të saj, babait, gjyshit, nënës, motrave, vëllezërve, të gjithë të afërmve, si dhe gjithë bashkëvetarëve shqiptar kudo që janë për humbjen në moshë kaq të re të kësaj bashkëvetare tonë shqiptare Angela Meçani. Për këtë çështje, ju me që më pyesni në cilësinë e një ligjoreje, të një legaleje, unë dua të informojmë familjen që atyre, me gjithë dhëmjen e madhe që ju ndodhi, por duhet të vijen në dispozicion të drejtësisë, jo vetëm thjesht për të dhënë të dhënat e saj, se s'ka nevojë se ato po i bën prokura ose prokuroria, si i themi në gjuhën shqipe, e Torinos, por ata duhet që me restaurimin e procesit në Torino, kanë të drejtë se cili prej tyre nga antarët e familjes të ngrihen pjesë dëmtuar civile në procesin penal. Po. Dhe kjo do të ndodhi për shumë faktor, sepse vdekja e Angelës harriti bas 24 orësh në spitalin Santa Croce Moncalieri në Torino, bas një vuajtje dhe agonie të tmerrshme, dhe në precedencë para se të gjendej trupi pothuajse i pajet, por në agoni i Angelës në një rrugë të Torinos, në periferi të saj, aty u verifikua se Angela ka patur dëmtime të tmerrshme, torture të trupit, pra është qëlluar në mënyrë barbare, dhe mandej është hedhur në rrugë me mendimin se këta autorët, delinkuentët që kanë kryer këtë vepër penale, këta kriminalë, kanë menduar patjetër në mendjen e tyre se Angela kishte humbur jetën në ato momente. Dërsa Angela ishte akoma e gjallë, edhe këto vuajtje që ajo ka pësuar më përpara vdekjes, gjatë agonis dhe humbje së jetës, janë të gjitha të drejta që parashikohen në ligjin e të drejtave të njeriut si një drejt universale, por edhe në të drejtat ndërkombëtare, duke qenë edhe shtetase e Shqipërisë, jo e shtetit italian, Angela në përmjet njerëzve të saj, të cilët mbajnë emrin e saj në kuriz dhe dhimbjen e saj, ka të drejtë të ngrihet në proces dhe të kërkoj dëmet që i përkasin në bazë të legjislacionit, si do mos në rrasë partë ati italian, pra dëmin moral, dëmin fizik, dëmin jetik, dëmin biologik, dëmin ezistencial dhe shumë e shumë dëmet me të tjera, sepse legjislacioni italian, si dhe shumë legjislacione të komunitetit evropian, parashikojnë edhe dëmet e agonis, duke filluar që nga një orë agonie në qoftë se një viktimë do të jetë në qëndrim të agonis para dhënjes së frymës së fundit, para vdekjes së saj. Prandaj, këta të afër kanë të drejtë të ngrihen pjesë në proces dhe ne vëmë në dispozicion studio ligjore të kolegut Beqiri, të Idajet Beqiri, që për shumë raste të tilla, jo vetëm në Itali, po dhe në vendet të tjera të Evropës, është ngritur nga kanis gjithë materialin e dur për çdo shqiptar që ka patur probleme alle të tilla, qoftë në reducione në skjavitu që i kanë nënshtruar, qoftë për keqtrajtime, apo deri në humbjen e jetës. Prandaj mund të drejtohemi studios legale Shehu në bashkëpunim me Idajet Beqirin dhe me Xhi Beqirin, i marrin përsipër këto gjëra në mënyrë të tillë që çdo e drejtë
që i përket familjes tani, në emër të Angjeles të mos e lënë të shkoj dëm, sepse jeta e Angjeles i ku dëm nuk kam ditë ta përdorin ata që e kanë afruar këtë vajzë, kaq të re, që s'kishte pjekurim e të gjitha rrethanave dhe e të gjitha prapaskenave që mund të ndodhin në një terren të huaj, në një terren jashtë familjes së saj, jashtë shoqërisë së saj ku ishte rritur, prandaj këto të drejta do të mundohen t'ia vënë në dispozicion studioja legale gjithë familjes së tyre. Faleminderit zonja Natasha, edhe një herë është komunikimi i dytë që bën drejt për së drejti me studion e emisionit me zemër të hapur dhe shikoj vazhdimisht ndihmën tuaj konkrete për personat në nevojë, është një familje me nevoja të mëdha ekonomike, madje trupi i Angjeles është marrë përsipër nga një agjenci funerale në Shijak. I falenderoj edhe këtë familje myslimane që po na ndiqte drejt për së drejti, duke na ndihmuar me kontribute të mëdha. Fillimisht erdhi ndihma e drejt për drejtë kolegut tuaj zotit Idajet Beqiri që kam në këtë studio. Për sa i përket prokurës që do bëhet falas nga studio avokatore e tij personale së bashku me bashorten zonjën Exhi Beqiri, të cilën e përshëndes në mënyrë të drejtë për drejtë dhe i them gëzuar bajramin, por do doja të më shuaj edhe një detaj të fundit. Çfarë është bërë me rastin e Oriana Këllezit? Po, për rastin e Oriana Këllezit përgatitëm të gjithë dokumentin pasi na i sollën edhe të afërmit e saj këtuaj kuçuri që u paraqit tek juve dhe një vërtetim ku tregohet disponibiliteti i një shoqate në Shqipëri nëpërmjet ndihmës tuaj, të cilët kërkojnë që të japin një hospitalitet qoftë Orianës, qoftë djalit të saj të vogël. Dhe këtë dokument e kam nisur në Itali, pasi unë aty jam si një kolege e dytë që mbështesë një avokate të cilën e kishte marrë Oriana para se ju të më njoftonit mua. Dhe ne për kodin etik në Europë nuk mund të marrim aksionin si primtar të parë të çështjes, kur është një kolege në emëruar për para nesh. Prandaj vendosëm të bashkëpunojmë të dyja me këto koleget, dhe duke i nisur të gjithë materialin me shkrim nga studioja ime në Itali, në momentin që do të fiksoj gjyqtari takimin për të shqyrtuar parashtrimet kërkesat që ne i kemi nisur, do të shkoj edhe unë duke mbledhur se kemi bërë në tiri edhe përfaqësuesen sociale e cila si pas përshkrimeve të Orianës, nuk ka qenë në nivelin e dur të paktën normal, sepse në ana profesionale nuk mund ta përcaktojmë ne, dhe ne prandaj kërkuam që të na bëjnë një takim paraprak gjyqtari pranë sedes së selisë së tij edhe me këtë zonjë. Me ka një problem tjetër që zgjidhem në mënyrë të menjëhershme dhe për këtë duhet familja dhe vetë Oriana që është e ndërgjeshme, por në rast të parë duhet të falenderoj një juve dhe kolegen Nexhi Beqiri që më njoftuan me urgjens për çka po ndodhte me Orianën, sepse në të nesëm jam njoftuar që do t'i ipnin ekspulsionin Orianës, me njerë kemi marë takime bisesime me kuesturën italiane deri me doktor Montuoron, gja ministro jashtëm i Vatikanit në Itali, i cili në dha disponibilitetin e ti që në qoftë të sen nuk në arrite koha deri sa ta cilnim Orianën me fëmijën e vetë në Shqipëri, të na ipnin një disponibilitet ata për të mbajtur Orianën me fëmijën dhe të na ndërhynin për mos dhënjen e ekskursionit të Orianës, sepse po shkeleshin të drejtat e njeriut nga vetë kuestura italiane. Dhe faktikisht, në bazë të kësaj note e që unisë dhe të një bizetimi që u bë me kuesturën, Orianës nuk ju dha provedimenti i ekspulsionit në Shqipëri, se në të kundërt, në qoftë se kuestura do të ipte këtë përjashtim, këtë ekspulsion nga territori italian, do të thellonin akoma më tepër dhunimin e të drejtës, po jo vetëm të Orianës, po duke parë si prioritet atë të fëmijës minoren të Orianës, ku do të bëjë kjo shkëputje fatale e dashurisë dhe e largësisë edhe të hapësirës, në hapësirë midis nënës dhe fëmijës. Prandaj, neve në përmjet jush, duam të falenderojmë edhe operatorët e drejtësisë këtu në Itali dhe të gjithë operatorët e kuesturës që na mirëkuptuan për pozicionin human,
juridik dhe social të Orianës dhe nuk i dhanë ekspulsion. Faleminderit zonja Natasha që ishte drejt për së drejti me studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Ne jemi në minutën e fundit dhe duhet bëjmë këtë mbyllje, një mbyllje jashtëzakonshme e një sqarimi jo vetëm për rastin konkret, por edhe të një rasti të mërparshëm që ju keni ndihmuar. Faleminderit edhe një herë për ndihmën e drejt për drejt. Përpara se të falenderoj familjen, babain, gjyshin, por edhe të ftuarit e mi, shumë shkurt Donald çfarë kishte për të thënë, sepse i sqaroi të gjitha zonja Shejo dhe nuk na la asgjë për të komentuar. Megjithatë, ato që në këtë ditë shënuar Zoti nuk e harroi familjen Meçani, duke parë ndihmën e madhe që erdhi nga familja muslimane dhe nga Zoti Hidajet Beqiri. Dhe të thoja që shumë të rinjikin për një jetë më të mirë drejt vendeve europiane, po jo të gjithë e gjejnë atë jetë që kërkojnë. Jeta juaj do jetë shumë ndryshe tani që vajza juaj nuk do jetë më me ju, por që shteti italian do mundohet paksa të kompensoj dhimbjen që ju është shkaktuar në atë vend. Faleminderit Donald edhe një herë që ishe me mua në këtë studio. Falenderoj gjyshin zotin Isa. Faleminderit Dritanin. Besoj se sqarimet se avokatët zakonisht flasin në gjuhë teknike, ne do t'ja bëjmë më të qartë ju në gjuhën që ju ta kuptoni se çfarë duhet të ndodhi me ju, me trupin, por edhe me procesin hetimor dhe atë gjyqësor deri në shkuarin fund të së vërtetës, siç u shpreh zonja Natasha Shehu, por edhe avokati zoti Hidajet Beqiri, i cili kërkon fjalën në këto momente, dhe do ta mbyll me ty avokat. Po, këto do t'i rregullojmë, domethënë shumë shpejt, edhe bile sa dalim nga kjo studio ne mund t'i bëjmë ato prokurën e gjitha do t'i bëjmë që mos mundohen më prap, sepse këta edhe rrugët që bëjnë ne e kuptojmë që sa humbasin faktikisht. Unë falenderoj dhe kolegin time në mënyrë të posaçme, po falenderim, domethënë kështu emisioni ja bëri vetëm, po ja bëi edhe personalisht agjencisë funerale. Bravo, qoftë ka njerëz, Shqipëria njerëz me botë madhe, me zemër të madhe, edhe të shtohen njerëz të tillë. Sot ditë e fitër Bajramit është, edhe derisa kemi një, do të thënë, ditë kaq e madhe, i madhi Zot, do të thënë, i ka udhëzuar besimtarët e vetë dhe thotë që në këtë ditë ai që ka të japi atij që nuk ka, pra sadaka duhet të dhënë. Edhe unë kam taksu diçka konkrete, do të thënë, këtu për këtë familje, një sadaka, po mbas emisionit. Kur të mbaroj emisionit, do ta. Faleminderit avokatit, faleminderit Angelës, faleminderit Donalit, faleminderit familjes Meçani. Patjetër gjatë të gëzuar kalofshit Bajramin. Gjithë bashkë. Mund t'ju themi gëzuar kur ky Bajram është shumë i vështirë për ju, për ne, për gjithë. Por ju do ta them, ju mos ma thoni se gëzim ju pa. Jo, ju pa që sa më shumë gëzime, tashmë ky të jetë hidhërimi i fundit, por natyrisht është edhe më i madhi për ju. Faleminderit të gjithë ju miq që na keni ndjekur në këtë ditë të veçantë drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Jepni mendimet dhe opinionet tuaja në faqen tonë të Facebook-ut Emisioni Me Zemër të Hapur. Bëni dhe denoncimet tuaja për të ardhur në këtë studio për të shprehur, për të marrë ndihma të drejtë për drejta ligjore dhe emocionale. Na ndiqni edhe në kanalin tonë në YouTube News 24 Albania. Aty klikoni tek Emisioni Me Zemër të Hapur dhe gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni të ri, por edhe të vjetër që nuk keni pasur mundësi ta ndiqni nëpërmjet kanalit tonë në YouTube. Njëkohësisht na ndiqni edhe në agjencinë e lajmeve Balkan Web. Bashkë ndahemi këtu nga ky transmetim i drejt për drejt, duke ju uruar edhe një herë gëzuar Bajramin, një fundjavë të këndshme, pa stresë dhe pa probleme. Bashkë do takohemi në mesditën e ditës sonë, deri atëherë miru takofshim.